Kryetari i Bashkisë Pogradec Ilir Xhakolli ka bërë një inspektim të shkurtër në shkollën 9 vjeçare të Linit, e cila prej disa javësh ka nisur të nënshtrohet një rikonstruksioni total. Fal bashkëfinancimit të Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve dhe Bashkisë Pogradec, Xhakolli pa nga afër punime të cilat po ecin me ritmet e duhura dhe krahas rikonstruksionit të godinës ekzistuese, do të ketë edhe 2 shtesa për një palestër të re dhe një shtesë në godinën kryesore, krahas ambienteve të brendshme dhe të jashtme, sistemit elektrik, hidraulik, dyer dritare dhe sistemit qendror të ngrohjes me kaldaj, edhe obori i shkollës do të transformohet totalisht dhe në shërbim të nxënësve. Në shkollën 9 vjeçare të Linit mësojnë nxënës të fshatrave Lin, Buqez dhe Piskupat. Deri në përfundimin e punimeve në këtë shkollë, këta nxënës janë zhvendosur në një tjetër hapësirë të marrë me qira nga bashkia. Në fund të punimeve, Lini do të ketë një shkollë me ambiente bashkëkohore dhe standardet e duhura për të gjithë nxënësit. Një investim ky i nevojshëm dhe i kërkuar ndër vite që tashmë ka marrë jetë.